kam xhiruar këtë video dy herë, por nuk e di pse më është hiqur. Po gjithsesi, tash i kam vendosur të vendos blicin e telefonit sepse duket më bukur, shpresoj që do duket tani më bukur. E kam bler këtë ke Demi, ka dalë marka e Sheglamit. Gjithsesi, doja t'ju thoja që kam bler një herë me mamin tim ngjyrë gold ose të bardhë, mos, por nëse gjithsesi doja t'ju thoja që e kam marrë këtë Sheglamin, janë nxitje për sy dhe thash ta testojmë së bashku. Ja ta hapim, duket kështu, edhe hapet këtu, edhe ka një kapak, edhe është ngjyrë lejla, nëse mund të shikoni. Edhe tash do vendosim ke syt. Kam vendosur pak, por thash në pse mos ta bëhet përsëri. Ja tash ta afrohem një herë unë që të shikoj ku po mungon. Mos që nuk po shikoj fare. Por janë nxitë me vërtet shumë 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 të bukura. Dhe nuk do vendos më shumë se do jetë atëherë too much. Shikoni sa bukur duket. Janë shumë shumë fantastike dhe për 8 euro ja vlen, me thënë të drejtën. Nëse doni kështu, ke DM keni dhe markën e Sheglamit. Ok, shihemi në videon e radhës. Paçi!